Ama ka urdhrua një akt të pandodhur kur më parë. Sulmin me lënd kimike ndaj fëmijëve, motrave, grave dhe nënave dhe grave shtatë zëna, teksa bashkë me vëllezërit e tyre dhe babalarët e tyre ushtronin të drejtën legjitime të protestës qytetare kundër kuvendit të krimit, për krimit dhe për krimin. Edi Rama sot me këtë akt i ka shpallur luft qytetarëve të vetë. Në emër të Partisë Demokratike të Shqipërisë, në emër të opozitës dhe në emër të gjithë qytetarëve që kanë frikë vetëm sotin dhe asgjë tjetër, i themë Edi Ramës se me këtë shpallje lufte ndaj qytetarëve të tallë, kostat do ta kesh 100% ti. Ne nuk friksohemi, ne nuk lishtohemi, sepse ne luftojmë për një kaos të drejtë, ne luftojmë për një vision të madh për fëmijët e shqiptarë, për të nesërmen e tyre europiane, ne luftojmë për liri, ne luftojmë për demokraci. Bilni nga zë tjeres, sa të doni, por ju kur nuk do nga daloni do, u rejtje që kanë kryua e shqiptare, për ju dhe për qeverin e datos Abdyleve dhe gjithë tjerë. Bol vazhduat me këtë mënyrë. Ne prap do vim tu, ju prap jetë një gazë në tjeres, por ju nuk do daloni do kur malkimin e shqiptarve të cilët zdo ditë më shumë. Do mërtojnë, ju që i moni shqiptarët, me ata që vjeni shqiptarët. Mi mbrëma të gjithë dhe mirë se keni ardhur sonte në Top Show, mi mbrëma ju që po na ndiqni në përmjet ekranit të televizionit tonë. Në fakt, për sot ne kishim lajmëruar një temë komplet tjetër, por ashtu si protesta e Partisë Demokratike ishte në minutë fundit, po ashtu edhe e opozitës bashkuar në fakt, ishte në minutë fundit, po ashtu dhe kjo emision i sot që mungrit në minutë të fundit duke ndjekur ngjarjet për para Parlamentit të Shqipërisë mbas ditën e sotme. Gjithçka filloi në momentin kur kryetari i Parlamentit, kryetari i Kuvendit të Shqipërisë, zoti Gramoz Ruçi, dhe byroja e kuvendit morën vendimin që sot mblidhej seanca parlamentare e cila ishte shtyrë nga e intja e javës që shkoi. Dhe kjo natyrisht i mobilizoi më njëherë partitë opozitare, të cilët thirrën mbështetësit e tyre në orën 5 mbasdite për të dalë përpara kuvendit të Shqipërisë. Pamjet ju i ndoqët nga brava, ka qenë një protestë që ka zgjatur 3 orë, ka qenë një protestë e cila ka pasur përplasje të dhunshme, por duhet thënë fatmirësisht deri në këto momente nuk është raportuar për lëndime të rënda. Natyrisht është përdorur gazi lociellës, janë përdorur gur nga ana e një pjesë të protestuesve, ka pasur një moment që janë, le të themi, është tentuar të sulmohen deputetët e majorancës, të cilët futeshin në parlament, siç ishte rasti i Blendi Klosit. Ka qenë një dinamik në fakt e gjitha kjo deri në momentin kur kryetari i Partisë Demokratike zoti Basha bëri thirrje që të zhvendoseshin nga selia e kuvendit dhe i bëri thirrje gjithashtu që do të kishte protest natyrisht në gjithë Shqipërinë, por do të kishte protest edhe në ditët që do të mblidhej përsëri parlamenti, i cili tashmë sipas tyre është i skualifikuar. Ky parlament nuk ekziston më, është një parlament i rrëzuar. Për të folur pikërisht për këto zhvillime, të cilat ndodhin në vigjilje të vizitës së europarlamentarëve që do të jenë nesër në Tiranë dhe natyrisht do të kenë takime me palët, dhe për të folur për atë se si do të shkojë kjo dinamikë e cila duket se që nga momenti i dorëzimit të mandateve nga ana e opozitës së bashkuar ka filluar të marrë ritme të tjera. Për të folur për këtë jemi sonte me Ervin Saljani, deputeti i Partisë Demokratike. Mirëmbrëma.
në fakt ishtë deputet mund temi, mi mbrëma Mirsejar dhe Saliani sonde në Top Show, Denis Dunjaja, gazetar, moderator dhe autori Top Talk është me ne, mi mbrëma Mirsejar dhe Denis, Julian Zylla, eksperti komunikimit politik është gjithashtu me ne, Julian, mi mbrëma Mirsejar dhe Roland Lami, pedagog, politolog është gjithashtu me ne, mi mbrëma Roland Mirsejar dhe sonde në Top Show. Ky është paneli këtu në studio. Si që thasht, ndoqëm në fillim, ajsa mundëm në një përmbledhje rreth 2 minuta, dinamikën e asaj çfarë ndodhi sot pas dite për para kuvëndit të Shqipërisë. Ndërkohë që do të ndjekim edhe deklaratën e zëvëndës kryeministrit Erjon Braçe, me njëherë pas përfundimit të seancës, e cila duhet thënë ishte një seancë që kishte në çështje të saj, në ato që do të diskutoheshin dhe do të miratoheshin, ishte edhe strukturimi i KLG-s dhe i KLP-s, dy institucione të rëndësishme që do të çojnë përpara reformën në drejtësi. Braçe ka folur më njëherë pas seancës. E ndjekim këtë dhe kthehemi në studio. Dhun me pat vet, dhun për kundrejt deputetëve, dhun për kundrejt institucionit, dhe duhet kuptoj një gjë, po e them sot me ndershmërinë më të madhe. Integriteti i një deputeti është integriteti i institucionit. Kush mendon se po cënon Erjon Braçën, Paulin Sterkan, Blendi Klosin, apo dikë tjetër, fal, po ju them edhe njërë tjetër, kush me ndonë se po cënon integritetin personal të Erjon Braçës, Paulin Sterkat, Blendi Klosit, apo atyre zonjave të ndëruare që janë sot pjesë majorancës parlament, duhet me ndoj, që po cënon integritetin e institucioni kushtetus që është Kuvendi i Republikës Shqipërisë. Kaqë. Pra natyrisht këto të nën kryeministri të vendit, zotit Erjon Braçe, ndërkohë që në linjë telefonike kemi një deputet të Partisë Socialiste i cili në fakt në këto momente ka qenë në krahët Braçes dhe gjithashtu edhe ai ka pasur tonë të ashpra kur ka dalë nga parlamenti, është deputeti Paulin Sterkaj. Zoti Sterkaj, mirëmbrëma. Mirëmbrëma, Julianta. Mirëmbrëma. E para njerë, duke që edhe brënda parlamentit situata nuk ka qënë e qetë duke letëzuar, po themi gjuën e trupit tuaj kur keni dalë nga parlamentit. Ja, në parlament ka kënë krejtë situata qetë, zhvillu një seancë parlamentare krejtë qetë, u arritë objektivi i atyre projektiveve që u votun, kështu që mbasë unë kam qenë pak a shumë i tensionum nga turmat, a kuptan që i nëzitëshin deputetet dhe lidrat të opozitës që me sulmu deputetet edhe deputetet kur dalin nga parlamenti. Edhe ajo ishte paka shumë një gjë pa precedent në vendin tonë që të sulmoj ish kolegun, unë mund të them ish kolegu, po ata nuk e kanë pa tërheqin nga parlamenti, nga mandatit, dhe për nëra se si kanë të duhe formular, janë që sharake, nuk janë shtetë asnjënin liqë, që nesër me gjetë rukëtën për me u futë pra në parlament. Për këtë do të apyës dhe zotin, më falë, për këtë do të apyës dhe zotin Salianjit të cilin e kam në studio ndërkohë, në lidhje me deklaratën, a janë serios në deklaratat që kanë lëshuar, apo nuk janë serios, me qënë se ju e pretendoni këtë fakt. Po gjithë se si, keni thënë disa gjëra, keni thënë që duhet kënë kujdes opozita, sepse si që kanë ata njërës nga mbrapa, kemi dhe ne njërës nga mbrapa. Kjo është diçka që e keni thënë me njërës apo keni dalë jashtë parlamentit, dhe keni thënë gjithashtu që i keni telefonuar zotit Petrit Vasili, dhe i keni thënë që në rasit dikush të nëhojt do të kërkojnë të juve. I kam telefonu, për s'ka hapë telefonin. A, s'ka hapë telefonin, që që ja keni thënë publikisht? Ja thash publikisht, një qka. Ta që unë, zotit Alban, do të them një gja. Kjo situatë është e pa presidentë dhe largimi nga parlamenti, e përkutimi i parlamentit, përkutimi edhe i popullit, që ata dalin atë jenë trekë, si kur janë popull, po ata janë politikanë, ku gjithë cili për ty në retin historinë e vetë në politikë, se që ka përfitu nga politika, që ka marrë nga politika, se që problemi shdo kënë të armen, gja që nuk më takon mu me folë, se janë organe tjera që të flasit, edhe unë e kuptoj që jashtë një vështënësi e male nuk kuptu sot, por nuk kuptoj këtë tjetërin si deputet të shkur parlament, për të susit dalin e i zanë rrugën deputetet dhe mësë më futë në parlament. Kjo dhumën është e papër që nuk lodhë këmë. E para, e dyta, mund vjenë keqë për një fakt, sepse ka dhe deputet që japin sinjale, si që është zoti Petrit Vasilin, që unë e telefonova, pa i nuk më hapi telefonin. Po pra, po pse pikërisht Petrit Vasilin? Sepse Petrit Vasilin pa një thirje në tribuna tjenë fjalim që ne do t'i presim deputet kur talin sa ata nuk flejnë parlament, po do dalin edhe do i blokojnë.
Po që është më akeshja, sepse mirë se deputetve mund t'i dalin para se janë burra. Por sot me urdhën Lulbashës turma ka njët deputetit e parlamentit shqiptar, që s'ka turma të malë, e unë du t'a theksoj që një deputet nuk është Paulin Serkaj, kërë familjari i familje Serkaj, që ka të djeme i gru. Po është përfajsus i një zonë saktumet, që e një qarku të saktum, si deputet e mërohet, e në është institucion kushtetus deputeti. E dalin protestusit, por unë e thashtu dhe në të deklarat, që normalisht turmat janë papërgjeshme, edhe që forë kur dalin, tonë francesë, kur dalin turmat për zine buks, ata funë e partë djegin furën. Qartë. Pra, nuk ka qështja furës, qështja se s'ka pas grunë, nuk ka pas drunë, nuk ka pas tardërë për me ba bukën. Qartë. Zoti... Ka deputet që dalin me në ganë rrugën ne. A majni përgjësi personale, ose deklarata që kalëshu Petit Vasili sot, a majni përgjësi personale, kur thota e ne për i presë deputetet të të njekim edhe nuk të dilam me i në parlament, e të ditam tojmë, a majni përgjësi personale këto njerës, kur e nëshojnë, të të mund të inovja të ndalit, një deputet një gjave, që shkon që kani të Petit Vasili ose të nej, lider tjetër që ka fanë duke, në nuk Zoti Stërkaj, duke si një loj forme kërcënimi, kjo nuk e di, është qëndrim juaj personal, apo ka filluar, le themi, të jetë më institucional, sepse duke si një loj forme kërcënimi që mund të, do më dhënë, qofse vazhdojt në këtë rrugë nga opozita, mund të ketë një përplasje, nëse, po themi, midis mbështetësve të dy krave, e cila jo, pasaj naturisht që bëhet dhe pak kontrollueshme. Që polis me uniform civile mos dalin për balë turmes, po dalin me mjetet kur turmat janë të pakontrollueshme. Si që është uniforma, uniforma me mjetet e intervenimit, ato që janë e pligjë polisit, a kupton, por në fundit parlamentit të të mërohet me qdo qmim, për shkak se përsa aty janë njerëz në zjedhu nga populli, e mërën ligjit e potetën, ashtë institucion. Po ju po thoni që sot turma ka dashur të sulmoj parlamentin, të futet brenda parlamentit, dëmtoj parlamentin. Por si duket opozita nuk i ka qenë njerëz që duan ala, po të kenë mundësi ato, edhe parlamentin do të sulmojnë. Po do të bëjnë një viktim në parlament, po do bëjnë një viktim rreth tyre sepse historia në Shqipëri këto vite ka treguar që ka probleme të mëdha me politikën. Po të kujtoj shkurtin e 97-ës në Vlorë, u vra një vlonjat atje. U vra i vlonjat nga turmat edhe u fa e vrau politika. Pra shpeshjer ka pas lofe prirri i në Shkodër që u bën katër dëshmorë. Zoti Stërkaj, pas punume e në gjana, të kuptën. Duke, politika i ka vra. Duke thirë në vëmëndje këto reminishenca, qoftë në theshtata, qoftë këtë unë përplasjet midis krave të ndryshën politikë, por jo përplasjet në institucionin, por përplasjet në rrugë. Tani, ju i drueni kësaj, apo ju po i bëni thirje opozitës që të ketë kujdes, sepse mund të shkoj dhe këtu situata, dhe juve nuk i ndrueni që të shkoj edhe këtu situata? Unë, qytatisti Alban, nuk kam majtë qëshnu, se dhe kur kam punën politikë, që nështë kam pasë përplasje me kontingent, tepër kriminal, unë jam person që jetoj vetëm, kam linë vetëm dhe unë nuk i truëm kërku i vetë sotit. Që të dishti, se njërë këna linë, njërë do vdesim. Qartë, po fila. Ditën e të që shkoj, unë kam protestu që vëse shku në parlament. Pse duhet të lëshojmë rrugë në Lulbashës e dhe Sali Peris e këtë opozit që janë shkjerit ligjit, ne që tona me shku me zbatu ligjin e me krytë të tyre në tonë pështetuse në parlament. Pse duhet më shkojmë në parlament? Pra, ku është e keqja këtu që deputet, për të sa në sjena në i partima ata, nuk jene në organizime ta, ne tonë me vazhdu mandatin, ata tonë me lanë, që punë kanë ata me në pengu ne me vazhdu mandatin? Gjënë forma tjera, për të sa ne nuk i të nojmë, okay, për të sa të banë, po të banë bërë në ligjit, e rëndin kushtetus, jo të gjuhet policia me kur, të gjuhet me shashka, të damtohen objekte në nësisë veçantë, të damtohet pasuria e vendit që nuk është drejt. Zoti Stërkaj, nëse unë po i drejtoj me një pyetje Salianit, në qofë se donit qëndroni në linjë dhe keni përgjigje, mund të qëndroni. Pa tjetër, Salianin unë pa tjetër i ri. Më falë? I ri, ri e presë, Salianin. Okej, jo, e kam fjallën, nëse donit dërjuni, mund dërjuni me qënë se di që ka dhe një orientim që të mos bëni debat me kundështarët uaj në këto momente. Për mu nuk ka orientim, o zërni,
Nuk e di ku e keni marrë këtë informacion, po s'ka asnjë lloj orientimi për këtë punë. A nuk ka asnjë lloj orientimi që ju do të jeni nëpër studio me palët? Jam i zgjedhur nga populli, unë do të ndërhyj kur e shoh se ka vlerë. Okej, atëherë të falenderoj. Qëndroni në linjë, edhe po i drejtohem me njëherë zotit Caljani. Okej, protesta para parlamentit është një gjë, cënimi i figurës së deputetit është një gjë tjetër. Besoni që duhet ndodhte kjo dhe ka qenë orientuar nga ju apo ka qenë jashtë kontrollit tuaj? Po çaj ka ndodhur figurës deputetit? Se duhet marr, un kam një video këtu për shembull, një rast ku dy deputete të Partisë Socialiste merren edhe ndihmohen për të dalë nga pjesa e Kalas të Tiranës. Po pse ndihmohen? Tani, ndihmohen. Dikush ka sulmuar që ndihmohen. Ja se po ja u them pra, nisa nga fundi për dalë fillim tani. Nëse nuk do të kishte asnjë policë aty, po fare, asnjë nuk do të ndodhte kuvendit. Zera. Fara, si kur të ishte bosh aty, ne nuk kemi shkuar aty me drunjë, me hunjë, si që ka shkuar Partia Socialiste në 21 shashka, ja, po ja u them, ishte gurë, u do gjëngoma. Tani, shashka dhe format të tira të protestës, flaka danë, ne kemi përdorur në kuvënd, janë përdorur si mjedet të cilat të regoj, që ka një loj, të themi, tensionimit situatës, po pa dëmtuar askënd. Ndërkohë që kur ne ishim në vit parë, se ka dy palë këtu, e kupton, kur themi deputet, edhe ne jemi përfaqësues të opozitës, përfaqësues të qytetarëve, dhe në momentin që ne kemi shkuar aty për të mos lejuar të preken protestues, policia e shtetit ka hedhur dhe ka përdorur dhunë, dhe sot kemi të paktën 10 të lënduar nga ana protestuesve që janë spital, dhe 0 të lënduar nga policia e shtetit. Në një situatë ku ka dhunë nga policia, ku përdoret gaz elmus, ajo është lëndë luftarake, janë armë ato, gjuhen me armë, apo idhen me granata. Në një situatë ku shihet që përfaqësuesit e opozitës sulmohen, dhunohen, goditen në një protest paqësore, ne kemi qenë duke mbajtur fjalime disa metra larg. Jo, në qoftë diskutim, kemi edhe fotot e zotit Kjosi, ministri. Pa diskutim që do të ketë reagim. Tani, nëse unë shkoj nesër apo edhe sot, nëse unë shkoj dhe ajo mitingu i administratës që bën ama në Lushnjë, edhe hyjë si deputeti i që jam identifikuar i Partisë Demokratike, po pa diskutim duket provokimaj. Dhe nga ana tjetër, qa jemi duke thënë? Që Shqipëria, pa diskutim që nuk është një situatë normale, që kjo duhet trajtuar me seriozitet, që ne po protestojmë për çfarë? Jo, për zgjedhjet e lira dhe dëndërshme. Jemi deputeti Klozi ka qenë momentin që ka qenë duke hyrë në parlament. Po patjetër, po çfarë t'ju tregoj? T'ju tregoj unë tani plagë të marra nga armët e këtyre. Kjo është pafilluar përplasje me policinë. Dhe deputeti Klozi ka qenë i sulmuar nga protestues në këtë moment. Po pra asnjë gjë nuk e ka ndodhur. Tati duhet ta kishim parë të shtrirë që them. Ka qenë i kërcënuar. Turma i shtyrë rrugë ka dy kashtyrë brenda parlamentit edhe ka dhunë. Kjo ç'po ndodh sot që duket si ju jeni më të kontrolluar. Me turmën? Jo, ka një diskutim që ti nuk mund të shkosh turmës përball. E para, pa diskutim që nuk mund të shkosh. E dyta, kur e ke çuar situatën edhe tensionin në maksimum, kur nuk respekton institucione, kur nuk respekton prokurori, apo nuk bën hetime, kur nuk i çon gjykat vjetësit, apo ajdutët, kur nuk e gjykat kushtetuese, kur nuk e tani më as parlament, dhe ne nuk po kërkojmë pushtet sot. Qartazi, ne kemi ndjekur se e dëgjova pak dhe kam dëgjuar këtë tezë që Partia Demokratike jo po i dorëzon, jo po si dorëzon. Pa diskutim që po, ne kemi marrë një akt individual i cili është kushtetus, është ligjor dhe regulohet me ligj dhe pa diskutim që është legjitim. Ky akt sjell në zgjedhje të parakoshme dhe pa diskutim që kërkon që qeverit të ketë sa më shumë zgjedhje. Do flasim për këtë. Sot e rrit theksoj, ka 10 të lënduar nga protestuesit, po ku ka qeveri? Pa diskutim që me anarkistët ndodh kjo në një vend, po e keni parë në Paris sot ditë i vendosi flakën, nuk përdoret në mas dhe kur janë përfaqësues të popullit, se ne jemi përfaqësues të popullit. Gaz elmus lënd luftarake e cila nuk dihet çfarë është ajo. Që hidhet në turma për të provokuar turmën. Në momentin që hidhet, pa diskutim që do të ketë reagim proporcional, sepse kur godet një turm, ju e dini që turma nuk menaxhohet më. Dhe prapë ne e keni parë ju po thoni që ishte policia që provokoi. Po pa diskutim. Shiko, tani se ky është një mit. Nëse ne se tha pak më përpara edhe zoti Sterkaj, nëse ne shkojmë për të hyrë aty me 20 apo 100 policë sa janë, një turm me 10.000 veta e merr përpara. Pa diskutim ne nuk shkojmë me duar në xhep apo jo?
Nëse shkojmë me qëllim që ty në parlament, ne tregojmë që ky parlament është jo funksional. Dhe ç'a ndodh? Ne protestojmë apo kërkojmë për protestë ende sepse është ende seanca, qeveria vjen të martë, qytetarët dalin po të martë, këta prapë vazhdojnë me provokime. Kjo është një situatë që duhet trajtuar me seriozitet. T'ju them edhe diçka tjetër, sepse Rama nga Lushnja sot tha që parlamenti funksionon. Parlament funksionon, por Rama vetë nuk është parlament. Parlamenti... Nuk ka qenë dhe erë tjera. Por nuk është në Lushnje. Sa erë ka protest, Rama ka ikur. Ikën Lushnje, erë në pari ishte më Vlorë. Kjo është një situatë që mës pari kryeministri i Republikës shpaguat nga taksat, edhe të atyre që protestojnë, edhe të atyre që kanë votuar Partinë Socialiste, po iqë këtë pjesën e këtyre që i ka vjedh, apo i ka marrë në mënyrë i legjitime, pa diskutim që a i duhet jetë për të menaxhuar situatën dhe për të reaguar. Ne në themel po kërkojmë atë që kërkon çdo demokraci, zgjedhje, për t'i dhënë zgjidhje një krize e cila është provuar me çdo mjet dhe besoj që do ta diskutojmë pas. Patjetër. Stergaj. Po. Tashi unë du t'i përgjigjem ish kolegu tëmë, se kjo ka vendosur të marrë në parlament dhe nuk e di si të shkoj herën tjetër lista e cilërve për në parlament nga Basha, në sanë shkretar partije. Du t'i them veç dy fjalë. Unë njoh mirë turmat, i njoh mirë demonstratat, jam një person që kur pëndoja në pushtet, ishte, jam dekoru për një punë të mirë, edhe unë i bajfire, edhe vazhdoj me i bajfire, dhe ministri pasëm, po dhe drejtojnë për qësim policis, që policia me zbatu ligjin. Nëse ju të potet e një fi ligjin edhe kushetuden, kur turma fillon e thën ligjin, dhe potet duhet lërgohen nga turma për me kënë të ligjim. E kundër ta, ka të shkerë bashkë për turmën ligjin. E para, e dyta, në momentin që ne kena shku në drejtë parlamentit, nuk ka pas asë një shenjë dhune nga policia, asë një përgjigje turmës nga policia. Ku turma hilt edhe shashka, hilt edhe të muse, hilt edhe gjana që nuk ka shumë që vajzak putikishtat nga të shashka që përdojnë në ju në demonstratë. E lu kërkoj që policia të zbatoj ligjin për njerëzit që i përdojnë në të mjetet paliqme në... Po pse nuk e ka zbatuar dhe tani ligjin policia? Jo, se ka zbatuar ligjin policia, sepse ashtë ka zutë në randë dhe në mardhën e me ju, se ka arë me polic me uniform civile për baljush e ju kini përdojnë dhunën. Ku realisht unë për i kërkes i deputeti Komisionet Sigurist që policia tjetë me uniform të pregatitur për të përplas për turma, kur turma të fej ligjin edhe prishin e rendin kushtetus. E para, e dyta. E dyta, po. Du me të përgjith dyqa për kryministrin që i thatë skarë. Kryministri jonë e Tirana e zbaton ligjin, po e zbaton edhe protokollin e shtetit. Mase nuk e kanë lanë ramën për ardhë për me u përgjith asaj që i thatë ju, që kur turma është e rejtu me deputeti pëse vjen balë për balë me shku në parlament. Ku realisht turma s'ka kënë e rejtu me kur unë kam hinë parlament. Për ka kënë tajnë të bitë të përëspitër për të provoku situatën edhe për të nërë atë që ju kërkoni me ba. Edhe në vjen njerë të akunë të keshë për Zotin Salionit dhe jeni i deputeti i, a kuptën edhe nga goja nuk je keshë por nga praktika ndryshojnë, pardonit. Nga goja nuk je keqë, por nga praktika thot, ja, ndryshojnë. Qka? Pranaj, po të temi gjatë që unë këshiloj, unë nuk i be fajnë asë njenit nga turma, nëse aj keqë përdoret, po jeni ju ata që i eshtu një turmen. Jeni ju ata që i eshtu një turmen. Janë titrat tuj, janë deputet tuj që i porosisin individ në turmë, për me ba dhunë nga i deputeteve dhe deputeteve. Okej, tani. Qa që unë sëtë nuk kam hangrë dhunë. Okej. Kam pas një blokim bogël, por që u shbloku situata me nime në politisë, edhe qyrtarve aty prezentë. Zoti Saljani. Tani, pa diskutim që policie shtetit e ka shkelur ligjin. Edhe këtu bjem dhe akord edhe me kolegu në mazhërancës që policie shtetit e ka shkelur ligjin. Por jeni në kratë kundër për si e ka shkelur. E ka shkelur ligjin edhe në mënyrën se si delës edhe në protestën e parë që e kanë zjerë atë. Se dhe ajo nuk mund të ndodhë që këtu dalin dy pjesë shoqërisë që janë të varfër. Edhe policët e thjeshtë aty, policët që janë bërbal, janë njerës që paguen me rroga
Edhe vinja shtresa e varfër e kësaj shoqërie, paguhen 400.000 lek, 500.000 lek maksimumi. Pra ti nuk mund vendosësh popullin përballë popullit për të ruajtur çfarë? Karrikën e kryeministrit. Të lutem, ta përfundoj. 30 minuta para se të ndodhë, 30 minuta para se të ndodhë kjo, apo më shumë, hapeni, se ka rastis që i kam pasun fjallën në atë moment, dhe jam drejtuar policisë shtetit që provokon dhe turmat dhe turmën para parlamentit, që të mos e provokoj, se do të marri si përgjigje duke vendosur një artopolant, apo nuk di se qa mund të quet, më zë aty, duke bërtit me të madhe, respektoni ligjin, shpallin nga veprimet jo ligjore. Qa ka aty për të respektuar në atë moment? Qa ishte jo ligjore? Po pse ishte provokim? Protestus, po pa diskutim. Qofse është një kujtes? Në momentin kur ti po dele dhe po proteston në mënyrë pajsore, dhe je duke dhe në mesaje politike, për një krizë e cila ka ndodhur. Do një këmbulli që dhuna nuk ka qënë pjesë e planit tuaj. Dhuna është vetëm nga ana e policisë së shtetit, e cila nuk është e policëve të thjeshtë, të cilët marrin rrogën, të cilët duan të i bashkëngjitën turmës me qef, por është dhunë e orkestruar, e porositur nga ushtari Ramës në ministri, dhe është e turpshme, se si për të disa dënerë në turma përdoret gaz. Tani, nuk është situatë letë kjo, edhe kjo për du thënë që se nuk duha të le që të kaloj kjo që deputetet aty të Parti Socialiste, apo nesër ministra, apo drejtor, që nga kjo përshkak se është irrituar turma aty. Jo, jo, duhet lexuar situata qartazi. Nuk ka deputet, nuk ka përfaqësues të opozitës, unë për vete nuk e them dot se unë e shoh se ku ka shkuar irritimi, që njerëzit pasi varfron, pasi vjedh, edhe i tall, edhe nuk i jep zgjidhje që do të votojnë, çfarë pres, pa diskutim që do të shkojnë në reagim ekstrem, prandaj do zgjidhje politike. Ne do vazhdojmë bisedën këtu, ndërkohë që dua një nëse ke diçka të fundit për të shtuar zoti Stërkaj për ta mbyllur lidhjen me juve. Jo, e fundit është kjo. Kam frikë se opozitën shqiptare të ta kopjojnë shumë vendet demokratike në botë, e të bëhet një prishje e erë kushtetues në krejt botën, nëse merret pushteti duke dalë në rrugë edhe duke lënë mandatet. Për këtë kam shqetësim. Po unë nuk di në një vend demokratik në botë që dikush prishë erë kushtetues edhe pret që policia me ndaj durë kryq. Unë di që edhe i kam pa me sytë e mi në Gjermani demonstratat e partisë fashiste gjermane, ku një polic nuk kapte një person, po 20 polic kapte një person kura i thejtë rendin kushtetus. E jo një polic, një person. Që një mos shenësohë të rëvini, sepse policia të rrisot nuk ka vepruar ashtu si duhet, po i shala merë iniciativë me zbatu ligjin kur njerëzit prishin rendin e kushtetusën, po dhe kur depotet të dhe lidra të tuj, që pa në thirje për prishin të rendin kushtetus, duhet majnë përgjësi penale edhe për këtë fakt. Ok, të falenderoj zoti Stërkaj për këtë lidhje telefonike që patëm, natën e mirë, falenderit. Ishim me zotin Paulin Stërkaj në këtë lidhje telefonike, deputeti Partisë Socialiste, në një debat të parë me zotin Saliani. Dua një koment shpend, besoj i ke ndjekur dërnjaja të gjithë mbas ditën e sotme, kemi qënë fokusuar. Dhe jo vetëm, do me thënë, po ndjekim gjitha zhvillimet ditë pas dite dhe moment pas momenti, por do da filloja me një batut të të ndjerit Pjetër Arpnori. Këta nuk janë socialista, këta janë specialista. Për një arsye, sepse në mënyrën se si Partia Socialiste dhe majoranca po i qaset krizës, që me sa duket dhe me sa përshojmë dhe i tani, është një krizë që opozita e ka stisur për interesat e veta politike dhe është normale që të krijoj udhën e vetë për t'i dhënë rrugë ati qëllimi që ka, për të rrëzuar Ramën nga pushtetit dhe për të marë pushtetin. Në finale, ky është gjithë qëllimi. Çdo gjë tjetër pastaj në një farë mënyrë është demagogji. Jo interesat e popullit, jo kjo, jo ajo. Këta janë dy palë që kanë bërë marrëveshje me njëri tjetrin. Lul Basha bëri marrëveshje me Edi Ramën, ndan pushtet, bën zgjedhje, humbën zgjedhjet, pastaj doli që zgjedhjet janë ato që duhet ishin etj. Monika Kryemadhi dhe LSI-ja ka bashkëqyrisë me Edi Ramën. Kështu që në një farë mënyrë ka një gjë që nuk shkon në këtë histori. Cila për ne që jemi palë e asnjëse po them. Historia është kjo që ka një mos sinqeritet këtu në këtë rast. Pse? Nga të gjitha palët, nga pikpamja politike. Sepse në mes të lojës ngrihet njëra palë dhe thot që këto zgjedhje ishin ashtu siç mendon, pra të manipuluara dhe kjo ka gjithë drejtën e botës si palë politike që ta pretendoj këtë gjë. Çështja është që pala tjetër nuk thot kështu dhe nuk mendon kështu dhe kush e ndan këtë histori? Atëherë e ndan marrja e parlamentit si koncept institucional. Hyrën në parlament dhe pushtove parlamentin, çfarë do të thonë ka kjo?
çfarë kush është kishim atë intencion, s'kishim atë qëllim sot Saljani. Pra, nuk e kërkova atë. E morë kryeministrin, çfarë do më thoni ka kjo? Pra, jemi në një refraktarizëm që nuk i shërben në fakt as vetë Partisë Demokratike ose opozitës tërësi. I shërben në një kuptim për të konsoliduar veten e vet. I shërben patjetër që i shërben, sepse strukturon radhët, i forcon ato besimin brenda vetes. Ai shërben qëllimit final, kjo duhet parë. Është si një rrugtim që në fund fare është një mur i mbyllur. Dhe në fakt do i duhet po Edi Rama që ti nxjerrin nga kjo histori, sikundër i nxorri nga çadra, do duhet që t'ulen prapë në tavolinë me Edi Ramën, që të bëjë një marrëveshje politike, që të shkohet në zgjedhje dhe në finale është po e njëjta histori që ciklohet. Deri tani jemi akoma në fillim të historisë. Por që jemi në fillimin e historisë që i dihet fundi. Është një histori kjo që i dihet fundi. Do të thënë këtu nuk e di nëse përsëriten gjithmonë gjërat. E vetmja gjë që ndryshon në këtë histori është që mjeshtri i kësaj i këtij skenari, pra i refraktarizmit politik, Berisha që e çan këtë histori, nuk është aktori kryesor. Është background, por nuk është aktori kryesor. Nuk është aktori kryesor. Po dhe nisat e kjo domethënë, ti po thuaj që gjithsesi do duhet Rama sepse do duhet të ulen. Në çdo rrethor do duhet Rama është më komod. Fillim Rama është më komod se po e nxjerr opozitën si një grindavec politik që e ka vënë atë në një pozicion që po i pret këta. Edhe kjo është interesante ta diskutojmë. I pret, i shmanget. Megjithatë Basha në mbyllje të protestës sotme përpara selisë së Partisë Demokratike i ka ashpërsuar tonet. E ndjekim dhe kthehemi në bisedë dhe diskutojmë. Si mint u mblodhën sot duke shpresuar se ti nxisht do t'ja hidhnin popullit. Ju falenderoj nga zemra qindra mira qytetarë që prënda pakorve umblodhe si asnjëherë në historinë tonë për t'i treguar jo vetëm Skotës mafioze dhe Maduros së Balkanit, por mbarë botës se ky vend ka Zot dhe Zoti janë qytetarët e populli sovran i Republikës Shqipërisë. Sot ne nuk kemi më kuvend, nuk kemi më qeveri dhe për fat keq nuk kemi më as polici. Kemi vetëm një band hajdutash dhe kriminelësh që keq përdorën sot institucionin që ka për detyrë të mbrojë ligjin. Sonte le t'i çojmë të mesazh çdo shqiptari dhe shqiptare të ndershëm se ne nuk e njohim më, jo vetëm kuvendin e krimit dhe qeverinë e krimit, por as policinë e krimit, se mos bindja civile do të shtrihet nga jugu në veri, se ne do të çlirojmë Shqipërinë nga kjo bandë dhe veglat e saj. Çdo kush me uniform apo pa uniform, me syze analisti, apo kostum oligarku që është në krah të bandës hajdutëve dhe Edi Ramës, është tradhtar i popullit vet, është tradhtar i interesave të shqiptarëve thjesht, dhe do të trajtohet si tradhtar nga qytetarët shqiptar, kudo që të ndodhet. Kto ishin ato çfarë tha kryetari i Partisë Demokratike dhe natyrisht i Opozitës Bashkuar Lulzim Basha më njëherë pas përfundimit protestës. Si lexoni? Mendoj që është një përsëritje e një gabimi të shpesht që opozita bën, por unë bashkoj me atë që tha Denisi që është në të drejtën e saj, pra gjithmonë një parti politike është në gjetje të mjeteve të komunikimit apo politike për të arritur objektivat e saj, por unë kam vënë shpesh që Partia Demokratike lexon një mas më tepër euforin apo zemërimin e njerëzve se sa është në të vërtetë. Pra, në qoftë se arritën të organizoheshin simpatizantët e Partisë Demokratike në një protest, kjo ishte një gjë jo për të neglizhuar, pra ishte një gjë e madhe në vetvete. Dhe nga kjo të shkoj pasaj në djegjen e mandateve, ky është një egzagerim që i dha Partisë Demokratike avantazhin e surprizës, sepse besoj ishte e papritur edhe për shumicën parlamentare. Deri në minutën fundit kam iden pjesa më e madhe nuk po, e besonin akoma. Po, mendoj që s'do bëhej, por në momentin që ky avantazh rekuperohet pak a shumë, tani
është një lojë që për mendimin tim është një ndeshje që unë mendoj do të vendoset me pikë. Dhe edhe pse opozita mendon se çdo protestë mund të jetë nokauti përfundimtar për Ramën, pra do të jetë goditja që do ta në boks do ta shtrinte nëse Rama pra do ishte, nëse lojtar do ishin boksier do binte në ring, por unë mendoj që jo vetëm që nokaut nuk do mund të ketë, besoj përveç se në rastin më të keq do kemi ndonjë zhvillim që ne nuk do ta uronim. Jo vetëm që nuk do ketë knockout, por nuk do të ketë as knockdown, pra nuk do të kemi asnjë tronditje të fushishme gjatë ndeshjes, dhe unë mendoj që kjo ndeshje do të shkojë me pik dhe përfundimi do të jetë ashtu siç e cekut e Denisi para shumë që mund të jetë një marrëveshje ndërmjetësuar nga ndërkombëtarët, sepse ndërkombëtarët të situatë nuk mund ta lejojnë, sepse është një diçka e papranueshme për demokracitë perëndimore, ku djegja mandatit ishte interesante kur tha që ishte vendim personal i secilit prej nesh, dhe kjo e bën edhe më të rëndësishëm veprimin e opozitës se sa një heqje dorë en blok të postit të deputetit të mandatit. Pra, sepse i bie që janë shumë vendime nga shumë njerëz, megjithatë si thash, duke marrë parasysh, duke vlerësuar sa duhet efektin surprizë, tashmë loja kartat u hapën dhe s'ka më surpriza po thua. Tani do ka kohën që dëshiron që të organizohet. Zoti Rama nuk qëndron në parlament, ndoshta për të mos tensionuar edhe më tepër. Zoti Rama është duke dhënë idenë që ne vazhdojmë përgatitjet për zgjedhjet lokale. Dhe neve jemi duke punuar për këtë. Edhe te Saljani nuk e di se sa këto janë të Partisë Demokratike apo ndoshta ide të zotit Saljani. Se për shembull, kur zoti Klosi shkon në atë që quhet në punë, quhet provokim, sepse kaloi para protestës, ndërkohë që protesta ishte para punës tij. Unë nuk e di se ku duhet kalonte për mos provokuar ashtu si thot zoti Saljani turmën. Sepse e tha me të drejtë që po të shkojun te mitingu tyre është provokim. Nëse mitingu bëhet para zyrës tuaj, atëherë ju të besoj do futeni në zyrës, do keni nga të, nuk do ju futeni në punë me helikopter. Dhe elementë të tjerë që njerëzit perceptojnë atë që tha dhe Denisi, një mungesë sinqeriteti që unë e quaj zakonisht raporti i Partisë Demokratike me të vërtetën. Çfarë do me thënë? Që njerëzit e kuptojnë, pra në qënë se Partia Demokratike do të ngrej pesh njerëzit, po flasë kur them njerëzit, nuk po them simpatizantët e vetë, sepse ata i ka, mendoj që është një pjesë shumë e vogël që i vjen në protest, jam i bindur që Partia Demokratike ka shumë më shumë se kaq. Por në qënë se vërtet do të ngrej njerëzit, atëre gjërat që duhet të thotë për mendimin tim, duhet mundohet pak më tepër, sepse duhet jenë gjëra që deri dje nuk i kishte mundësin t'i realizon të vetë, edhe domethënë nuk mund kishte mundësin para 7 vjetës t'i bënte, sepse zoti Saljani thot për shembull që policët janë pjesa e varfër, nuk besoj që policët para 6 vjetës ishin më të pasur. Këtu jemi që duhen gjetur disa gjëra, sepse njerëzit nuk mashtrohen kollaj. Pra duhen gjetur disa gjëra që realisht të besojnë që ka diçka ndryshe, që realisht të besohet që nuk është thjesht një rotacion të cilën e kemi parë shpesh. Saljani do ta jap fjalën vetëm ta shpërndaj edhe te Lami, sepse tre momente të Bashës, paktën çfarë ashtu dhe pa ti diskutojmë. E para, dukej sikur i bën një thirrje ndërkombëtarëve ose në fakt i përgjigjej ndërkombëtarëve, aq më tepër që do vinë nesër, sot treguat që ky vend ka Zot dhe jeni juve. Çfarë do të thonë kjo? E dyta, policia nuk është më, është policia e krimit, ashtu si qeveria ka rënë, ashtu si parlamenti ka rënë, dhe ne edhe policëve nuk i bindemi. Dhe e treta, të gjitha ta me uniform apo pa uniform, me syze analistësh apo me kostum oligarkësh, në qovë se qëndrojnë në kratë bandës së Edi Ramës, atëre do të shpallën traftar dhe do të marin dënimin si të tilë, si traftar. Këto ishin tre momentet që lexova unë, që them që e ka ashpërsuar sot gjuhën Basha. Po, unë gjykoj që strategjia e opozitës është që të pozicionohet sa më në ekstrem, që duke u vendosur si e tillë në këtë pozicion, do detyrohet edhe palën tjetër qeverinë që të bëjë njëtën gjë. Dhe në fakt, po të shohësh ligjërimin, gestet, qëndrimet, po thyse palet po shkojnë në ekstrem. Një sërqyë nga element simbolik, opozita proteston në shesh, kryeministri fton militantët dhe organizon një takim në Vlorë. Ligjërimin po të shohim të liderit Partisë Demokratike, detyron ligjërimin e zotit Rama që tjetë po thyse në tjetët regjistrën në kuptimin epiteteve edhe sarkazmëve që i adreson njëri tjetërit. Po të njësimi edhe tek
teksti i thjesht nëpërmjet deputetit që ju kishit në linjë direkte duke dhënë mesazhin apo edhe zëvendës kryeministit që kush prek deputetët prek institucionin e parlamentit, pra jepet një lloj kërcënimi ashtu siç indirekt Partia Demokratike me prezencën e militantëve të saj dhe jo vetëm, se nuk kemi gjendje të ndajmë kush janë militantë kush jo, nuk e kemi këtë mekanizëm, jep një mesazh që është shumë shpejt ose njerëzit siç janë këtu mund të futet edhe brenda. Kjo i ka vendosur në këtë pozicion dhe për çfarë bëhet gjithë kjo lojë? Për çfarë? Palë duke vendosur në pozicionet ekstreme njëri tjetrin, japin arsyet mjaftueshme njëri tjetrit që nuk ka vend për të negociuar me njëri tjetrin. Sepse pretendimi që ka njëra pas, pal asgjëson palën tjetër. Apo pretendimi që ka pala tjetër, asgjëson palën tjetër. Atëherë lajmi është për ndërkombëtarët. Opozita, si forcë më minore, apo më e brisë siç mund të themi në këtë rast, jo kuptimin e numrit, por kuptimin e pozicionit, do të marrë çdo gest që të rreqë sa më shpejt dhe më fort vëmendjen e ndërkombëtarëve. Akti, dy aktet e para që bëri, nuk arriti do të marrë ende mbështetjen e ndërkombëtarëve. Jo, dhe është normal. Mbështetjen jo, vëmendjen po. Dhe është normal sepse opozita ka mjaftueshëm eksperiencë, siç ka dhe qeveria, që ndërkombëtarët nuk se të mbështesin në momentet e para ku ti bën një veprim. Lejnë gjëra të rrjedhin dhe bëjnë kalkulimet e tyra. Po janë 2-3 momente. Ujërat nuk po turbullon vetëm Shqipëri. U ka ujërat të turbulluar në kuptimin e krizës politike edhe në Serbi, edhe në Bosnjë, edhe në Bullgari. Dhe çdo vendim që mund të marrë faktori ndërkombëtar për zgjidhjen shërben një mesazh dhe për vende të tjera. Kjo është pikpyetja e parë. Momenti i dytë është që është e vërtetë që ndërkombëtarët, pavarësisht pretendimit që mund të ketë opozita, kur vjen momenti i gjetjes gjuhës përbashkët, shkojnë ke kompromisi që i ulin palë me njëri tjetrin. Do të thotë, është e mundur kjo? Është e mundur kjo kur opozita insiston që nuk negocion me kryeministrin? Bie kauza. Ja paradoksi i dytë. Dhe elementi i tretë, akoma jemi në fazën e parë të agravimit situatës. Dhe kaq sa ne shohim tek opozita, nuk kemi asnjë gjë të rëndë. Unë jam dakord me kolegun, në raport me çfarë kemi parë më përpara. Do t'i kërkohet opozitës na ofroi terren e këtyre lëvizjeve për të pretenduar në një ndryshim radikal nga pikpamja e qendrimit që do të kenë ndërkombëtare. Deri tani gjërat janë mota mos siç kanë qenë. E vendosur në një situatë, ju e thatë pak më parë, në kontekst më të gjerë, që nuk ka vetëm Shqipëri, por kemi një rajon i cili është i trazuar, Serbia, Bulgaria, Sarajeva, Bosnjë Hercegovina. Pra janë disa vende të cilat në këto momente janë në këtë lloj, le të themi, përplasje opozit, majorancë, minorancë, e kështu me radhë. Por ndoshta në këtë moment ndërkombëtarët më shumë se sa, dhe këtu po i drejtohen dhe Saljanit, më shumë se sa të kërkojnë dialogun, po luftojnë me gozhdimin, pra po i thonë këtyre në formë ultimative futuni në parlament dhe lërëni këtë muhabet me kaq. Mos dilni nga parlamenti në fakt. Jo, thirrja tani është ndryshoni mendje, futuni në parlament. Mos dilni nga parlamenti, mos vazhdoni më që tikni jashtë institucionit jashtë sistemi. Proceduralisht, si? Nga ana procedurës janë akoma në rastin që të mos dalin. Janë akoma në kohë për të dilni nga parlamenti. Kjo, mos dilni nga sistemi, mos dilni nga sistemi. Dhe, domethënë, duke qenë që akti është shumë radikal, sigurisht. Dhe lë shumë pak vend për kompromise. Në këtë rast peshën më të madhe të goditjeve mund t'i marrë opozita. Ose fitoren më të madhe. Se basti madhe është. Qofse ata lejojnë një precedent atëherë. Ato janë sigurisht, janë bazë të mëdha. Sigurisht, edhe foto, më fal, një ndërhyrje lehtë. Edhe foto që kemi mbrapa është shumë signifikative. Është Basha i rrethuar nga Berisha dhe Kryemadhi. Në fakt si tip politikani Basha nuk ka lidhje fare me mënyrën e sjelljes politike të zonjës Kryemadhi dhe zotit Berisha në këtë lloj pikpamje. Pra unë mendoj që nga ajo që zoti Basha po paraqet sot në publik, është një kostum që nuk i rri atij për shtat. Ai nuk është ky model politikani, por nga është i detyruar i brendshëm politik dhe nga sjellja dhe qasja e shumë rrymave të brendshme politike, ai është i detyruar të bëjë këtë lloj tipi politikani. Dhe në fakt herëherë ne e shohim si jo natyral në këtë lloj prerje. Për Saljani. Ndërkombëtarët dhe juve. Tani, kjo është pyetje e madhe duke qenë që nesër do i kemi këtu. Do përpiqem nëse ju mendoni që t'i jap edhe në një përgjigje për çfarë u diskutua, ose u diskutua për opozitën. Duke nisur nga ndërkombëtarët dhe pa diskutim që unë mendoj që duhet për qytetarët që të qartësohen se çfarë kërkojmë ne, sepse flitet për opozitën. Sipas ne i dëgjojmë ndërkombëtarët pa diskutim dhe reflektojmë kur vjen puna për
gjithçka që ata sugjerojnë apo këshillojnë apo shihen si partner i besueshëm për ndërtuar demokraci funksionale. Pa diskutim që ne kemi 6 vite të opozitës, në të cilat kemi bërë çdo përpjekje të mundshme institucionale, jashtë institucionale, po pa diskutim që mundet edhe këtu bie dakord që duhet edhe më shumë sot që ne të sqarojmë partnerët tanë ndërkombëtar me të cilët është ndërtuar demokracia për kaq sa kemi dhe nëpërmjet cilëve apo bashkëpunim me ata edhe ne do ta ndërtojmë demokracinë edhe më të plot. M'fal. Tani do të sqaroni sepse deri në këtë moment keni shpërfillur. Keni thënë që ambasadat këtu nuk shprehin. Jo, unë jam duke folur. Po pra, po. Do të thënë nuk nuk është çështje shpërfillje. Ne po flasim për partner apo jo. Po pra. Dhe ne jemi duke folur për partner. Keni shpërfillur deklaratat e kancelari. Keni shpërfillur ose bëhen gjithashtu. Keni folur me tonë të ashpra për drejtorin ose kryetarin. Jo, nuk duket, pra, nuk më duket kështu. Ka qëndrime në të cilat, ka qëndrime të deputetëve të apo ish deputetëve apo pjesë të opozitës, të cilat i shohin në kontekst saktuar, unë po them qëndrimin ton. Ne do ta ndërtojmë dhe do ta bëjmë Shqipërinë demokratike me partnerët tanë ndërkombëtar. Dhe nëse ka një gjë që ne duhet ta përforcojmë edhe më shumë sot, është që ne duhet të qartësojmë edhe partnerët tanë ndërkombëtar për situatën në cilën ndodhet Shqipëria. Mbase nuk është bërë sa duhet, jo, në mendimin tim jo. Mbase nuk është bërë sa duhet, unë po e them që ky është një akt vetë sakrifikimi i opozitës. Pa diskutim që është një sakrificë dhe është një rrugë e cila kërkon të ndërtojë standardet minimale demokratike që i ka shteti me demokracinë më të dobët në çdo vend perëndimit. Po pse nuk bëhet kjo me protesta pa dalë nga parlamenti? Sepse ne në 4 vjeçarin e parë thamë që janë vjetë zgjedhjet që është kanë abizuar Shqipëria, që janë përdorur korrupsion edhe parat e krimit për bler zgjedhjet, ndenjëm 90 ditë çadër dhe edhe me presionin ndërkombëtar, duke u nisur mos e quaj presion, por unë po them me bonsensin për të dhënë zgjedhje ndërkombëtare, Partia Demokratike arriti një marrëveshje me apo pranoi një marrëveshje apo nënshkroi një marrëveshje me Ramën. Në të cilën ishte më tepër se ç'kërkonit ju. Në të cilën u tregua që pavarësisht se ka një marrëveshje të shkruar, pavarësisht se ka liq, pavarësisht se ka masa më të ashpra ligjore për vjesit e zgjedhjeve, ne nuk mund të kemi zbatim të saj, sepse kryeministri i Shqipërisë bën presion në prokurori, bën presion gjykata dhe kontrollon gjithë pjesën e oligarkëve që u jep para dhe pasaj i përdor për të bler zgjedhjet apo të kriminalëve të cilët ju jep imunitet për të përdorur për intimidimin e votuesve. Dhe në këtë kuptim, ne propozuam pas kësaj. Ne hym pra parlament, denoncuam me raste konkrete dhe pritëm situatën pse ndodhe sot, sepse ka ndalë përgjime nga prokuroria të nxjera në mediat më të mëdha, Zëri i Amerikës financohet nga Departamenti i Shtetit. Ja të dështimi për dështë që nëse ju ishin në qeveri ja ta përfund, dhe kishe disa ministrë kërësore për mbarvatjen e zjedhjeve. Ta përfundoj këtë dhe duja u them. Në shonë se kratë vërteta, i bje që ju të shtuat, se ishin në qeveri. Pa diskutim që ministra teknik të propozuar nga Partia Demokratike nuk patën fuqin për të ndaluar shitblerjen e votës. Personalisht që ditën e zgjedhjeve, ja po e them ditën, jo, nuk po them atë, ditën e zgjedhjeve. Por edhe ditën e parë të seancës parlamentare, kam deklaruar dhe kam marrë drejtorin e policisë, unë kam qenë në zonë elektorale në qarkun e Korçës. E kam marrë në telefon drejtorin e policisë duke thënë me emra, Juliani po ble vota në filan vend, Albani në filan vend, këy në filan vend. Dinë çam ka thënë? Ministri ishte Jori, po drejtori i policisë ishte i emëruar nga Rama dhe emërohet nga Rama. Ne nuk kemi burime njerëzore për ndalur shitblerjen e votës. Pra do ta pranoj unë këtë, ti e pranon shitblerjen e votës. Sepse nëse shteti kapitullon, atëherë nuk është puna që ke dhe ti një ministër teknik. Saljani, dhe çfarë po kërkojmë ne se do vi prap? Çfarë po kërkojmë ne se këtu bëhet diskutimi po ta tjerrim shumë, jo po opozita, jo po majoranca, jo po situata. Ka vetëm një diskutim. Këtu bëhet, shikojeni se ju thoni Denisit i bën përshtypje aty që janë drejtuesit e opozitës dhe deputet dhe njerëz politik. Jo, po fakt diskutim. Fakti bëhet përshtypje që është i rrethuar sot dyke, sot aty ke. Nuk ka ndjenjë për rekostume. Po nuk ka, se nuk ishte kjo përshtypje. Po pse, çfarë do thotë? Jo, përshtypja ishte gjë tjetër për rekostume. Sipas Denisit nuk ka ndjenjë për rekostume. Në atë protest. Dhe në çdo protest duhet vënë re, edhe besoj që nuk ka shqiptar që nuk e vëre, që gjithë klasa politike, të gjithë. Po dhe këta që kanë bashkëpunuar me Ramën, po doni ju. Po edhe ata që kanë qenë kundërshtar të gjithjetës të Partisë Socialiste, po edhe socialist si ku di unë,
Zonja Dade, për shembull, apo Andi Udpe, ish deputet e tjerë e tjerë. Janë aty, janë të gjithë kundër Ramës. Rama ja, është vetëm për pushtetin personal. Po janë në qëndrim, ama. Dijo. Se çfarë po kërkojmë ne? Nëse vim dhe themi sot që këtu po ndodh, po pa diskutim situata në Shqipëri është serioze, është shumë serioze, riskon një konflikt në të cilin opozita edhe për shkak se kalen mandat. Ju jeni futur? Jo, më, ne nuk jemi futur. Ne kemi përdorur të gjitha mjetet. Ne kemi çuar vettingun politik dhe kemi thënë, ne zotëri. Shiko. Këtu ju... po bletë vota, kemi akuza ne që... Me që Julian... Po ja u theme e mirë, Denis. Kemi akuza ne që Van Gjush Dako është lidhur me krimin, hajde më zotëri të zgjidhim me liqë. Ne kemi propozuar gjithë shka. Për Van Gjush Dako, klasin për të qështjene besimin që thot dhe Juliani. Për Van Gjush Dako e kishit rastin sot në KQZ. Po. Ne kishit rastin të paktën të ndalonit të rikandidonte si kryetari i bashkisë Durrësit. Ishit juve që e hodhët poshtë, e rëzuat këtë variant. Po, ja për Van Gjush Dakon që e keni akuzuar, për Sejdinin e Elbasanit që e keni akuzuar gjithashtu, jeni edhe për emrat të tjerë, zis po ja shumë. Po pse e bën? Po pse e bën? Se kjo është pyetja. Do të thotë, jeni ju që e rëzuat. Pse që kjo bën? Ishit përfaqësuesi tuaj aty që rëzuan. Do vi edhe këtu, por nëse ma lejoni, duhet ti qartësoj qytetarët, jo, nuk është kështu, nuk është as pak e vërtet, dhe nëse doni ju as Qazim Sejdini, as Van Gjush Dako dhe asnjë prej personave të akuzuar nuk pritet që të kandidojnë dhe nuk do kandidojnë. Kanë nxjerr kandidat tjerë Partia Socialiste. Ne po themi, po e dim se ka dalë zyrtarisht. Paktën Elbasan ka dalë, ka thënë nuk kandidojmë. Edhe ky zotëri. Gjithsesi juve nuk e çuat deri në fund. Ne nuk po themi duke ju dhënë një arë. Po jepa të lutem ta përfundoj. Nuk është arën fare ajo. Po pse ne nuk mund të bëjmë sikur ka vetë pastrim. Këta njerëz që kanë bler votat, që e përdorin pushtetin për të vjedhur dhe për të varfëruar shqiptarët, duhet të hynë burg dhe duhet të ketë në shkim. Tani ne çka kemi? Po këta po themi, pra prokuroria nuk funksionon se i bën presion Rama. Gjykata nuk funksionon. Ne propozojmë ligj, nuk funksionon. Po nuk e nxjerr dot fare, nuk e nxjerr dot fare, sepse ajo do shkojë gjykat dhe kolegji zgjedhor do bëjë një interpretim për të dalë kryebashkiakët me 3 mandata apo jo, se kjo nuk është çështje personale. Ma sill tani propozim mua apo Partisë Demokratike apo opozitës kujt doni, nëse do ti që ti të Van Gjush Dako, po jo, më kjo është diskutim kot tani. Dhe i ym elementëve që nuk alidh, ne kemi dalë nga sistemi, ju thoni po e mbani unë sistem. Ç'i sistem po mbajmë? Ne kemi fare. Në KQZ i kemi njerëz 0-0. Ne kemi përdorur apo ta përfundoj se u bën vetëm me një vetëm ta përfundoj. Ne kemi përdorur çdo mjet ligjor. Mendoni ju se ka sot opozita apo përfaqësues që mund mbaj revoltën e qytetarëve, çfarë do bëjmë? Do jemi fasad, të vëmë prapë ne dhe të themi që na i vodi prapë zgjedhjet. Në KQZ i kemi. Ti vjedhin prapë. Nuk kemi në KQZ, nuk kemi në KQZ. Cilin për shembull kemi? Se nuk e kam ndjek sot, por nuk është diskutim fare. Ne nuk jemi pjesë. Kryetari i KQZ sa është në funksionin juaj. Ne po, pa diskutim. Dhe i kanë parë sot që i kërkon kuvendit për të djeg mandatet sa më shpejt, për të lënë mandatet sa më shpejt. Kaq, nuk di diskutim tjetër. Diskutime të tjera për mandate me emra konkret nuk ka. Jo, me nëse ka një interpretim ligjor. Ata të cilët kanë tre mandate. Po nëse di e kërkon njëri pas tjetrit. Alban, shikoj se kjo është kryetar bashkie. Kjo është edhe një tymnaj mediatike. Ka një diskutim që e ka bërë Partia Socialiste. Në momentin që pritet arrestimi i disa kryebashkiakëve, këta thonë që tapim një diskutim tjetër në ligjor. Kjo nuk është çështje ligje, por zbatueshmërisë. Mos zbatueshmërisë, fakt ligjit. Këtu nuk ka ndëshkim për vitesh. Këtu ka korrupsion. Do shkoni në milici popullore do arrestoni Dako. Ja, po të them tani. Ja, aty kjo është pyetja. Përgjigje marrë. Denis, ta bëjmë kështu mos e bëjmë unë përgjigje. Se është shumë e rëndësishme. Ta shpërndajmë përkohshme pse sjeni në parlament votën. Denis, që dim bajnë në të gjithë të drejtën e prezumuar, po themi që opozita ka drejtë në të gjitha pretendimet e saj. Po, Edi Rama është ky që përdor pushtetin, Edi Rama është ky që kontrollon drejtësinë. Por çfarë është e kundërta? Pra Edi Ramën e kemi këtë problem shumë të madh. E marrim mirë qenë që ky është problemi më i madh. Ai që është pretendenti për të zëvendësuar Edi Ramën, pra që praktikisht është Lulzim Basha, del me pretendencë politike si në 1945 dhe i thot njerëzve, këtë do arrestojmë, këtë do e bëjmë të kështu. A është ky modeli që duhet i atij që duhet vinë nesër pushtet, që është po ky që porozojmë sot? Pra porozojmë Edi Ramën për këtë gjë dhe modeli që presim është më i keq se sa ky që porozojmë pra. Dhe këtu është gafa e Lulzim Bashës politikisht. Pra del me pretenca proletare komuniste si demokrat. Si mund ta bësh këtë gjë? Ti mbushësh mendjen e njerëzve dhe në vend që të krijohet drejtësia e re që edhe pra, opozita e votoi unanimisht. Ja, në vend që të krijohet drejtësia e re, meqense ka pak kënaqësi ndaj prokurorisë, kryeprokuroria ka qenë emër, është e përkohshme. Le të bëhen institucionet e drejtësisë së re që opozita i votoi unanimisht, pra gjithë parlamentin, 140 vota,
Në vend që kjo drejtësi të ndërtohet, meqense pas ka pak kënaqësi ndaj prokurorisë aktuale, ishte miratimi i kolegjës, ne kemi një tentativë të një pjese të sistemit për të dalë nga sistemi dhe për ta kritikuar sistemin me besueshmërinë e të qenë të tjerë. Mund të përgjigjem se po flasim për gjetën gjithë tani se sa ta përfundojmë me çfarë do të thotë. Ja pra, është një ide që mund të përgjigjem tani se nuk është thelbësore janë zgjedhjet. Dhe deri më sot asnjë përfaqësues dhe faktor i opozitës nuk ka artikuluar rrëzimin e marrëveshjes së vitit 2008 Edi Rama Sali Berisha që ka, ka sjell këtë digjerim politik të këtë parlament përfaqet zezë që kemi sot me palaço politike, me kriminal, me njerëz të degeneruar. Dhe askush nga këta që i shikojmë tu, ja ku janë që të gjithë kanë qenë pushtet këta, që të gjithë. Pra i kemi të gjithë konsumuar këta, i kemi pa një herë në pushtet, por sot që kërkojnë prapë vim pushtet, asnjëri nga këta nuk artikulon ndryshimin e ligjit zgjedhor. Pse? Sepse kanë nevojë që të kenë monopolin politik, që të caktojnë njerëzit që duan, sipas tekave që duan dhe që t'i thonë njerëzve, jo, se ai është burri i keq, unë jam burri i mirë me këta që vin mbrapa. Sa liaj. Do më lesh 5 minuta. Po, se ti përgjigjem ti përgjigjem dyve, se çfarë është po flitet propozit. Jo, jo monolog. Tani do ta nis. Do ta nis, do ta nis nga jo më keni fol tre flisni, po ju dëgjoj. Jo, vetëm. Po çështja është që nëse ke pyetje, unë do të përgjigjem se flas, po ta mbaroj. Ti përgjigjem pyetjes. Po, më pyet. Unë kohën time do ja. Erdhi pastaj. Se drejt asaj që po fliste Denis, domethënë nëse çdo gjë kthehet në politikë është shumë e thjeshtë, sepse jo, dua të argumentoj këtë sistem antisistem. Ka për shembull tentativa nga opozita, do të përgjigjemi. Përdoret shembulli Madurës. Për shembull, është shumë e thjeshtë. Ne jemi si në Venezuelë, dorëzojmë Madurën e tjera me radhë. Por që një argument shumë i thjeshtë për anën tjetër është që e di si është puna? Ju s'po rrëzoni Madurën, por ju mund të jeni partia e Madurës, që dje u rrëzua, edhe që sot tani po kërkon të vinë në pushtet. Pra, politika është kaq fleksibël, ndryshon gjuhën, ndryshon këndvështrimin. Mund t'i bësh si të duash. Maduro nesër del në opozit, djeg mandatet e thotë edhe fillon bën destabilizimin e sistemit dhe njëherë rrëzoi qeverinë aktuale sepse po vjen dhe po bën e kështu, edhe do vijnë prapë në pushtet dhe do t'i rregullojnë gjërat. Tani unë po marr shqetësimin e Denisit për shembull, që mund të jetë shqetësimi i pjesë të madhe të qytetarëve. Me të drejtë një pjesë cilët nuk e duan sot qeverisjen, mund të kenë skepticizëm ndaj Partisë Demokratike, ndaj opozitës së tij. Dhe figurave të saj. Pa diskutim, pa diskutim. Tani, nëse marrim këtë element, kjo ka vetëm një rrugë se si zgjidhet. Dhe ne po ju drejtohemi qytetarëve për këtë rrugë. Ne po i themi që hajde të krijojmë në këtë vend, nëse doni ju dhe në këto 30 vite, të lutem, të mbyllim një kapitull, të krijojmë zgjedhje të lira dhe të ndershme. Jo, jo. Shqipëria nuk rrezikon sot asgjë, Shqipëria po lufton sot dhe është thuajse në përplasje për shkak të pushtetit personal të Edi Ramës. Nëse duhet, qëndroj një sekondë. Do ta përfundoj një argument deri në fund apo jo? Patjetër. Tek ai argument dyt jam. Aty po të rri. Kemi 30 vjet që ne ndrojmë her pas rekordin zgjedhor, themi ky kod nuk bën, ai ta bëjmë edhe një herë. Hajde hajde bëjmë një marrëveshje si ta bëjmë si të pëlqen ty, si pëlqen mua të gjitha këto histori. Pra, për të bërë zgjedhje të mira ne gjithmonë kemi ndryshuar ligjin zgjedhor dhe kemi bërë ndryshime tërpasueshme, pastaj të cilat i kemi hedhur kosh dhe themi duhet i bëjmë edhe një herë. Ka pasur rotacion. Kjo ka qenë politike. Kjo ka qenë çfarë ka ndodhur me zgjedhjen. Vetëm një sekondë gjithmonë. Shqetësimi i Denisit nuk ishte kjo që that ju. Domethënë çështja e zgjedhjeve. Shqetësimi i Denisit ishte kush do të pastrojë apo kush do të pastrojë politikën? Do të pastrojë Lulzim Basha, Monika Kuremadhi, Sali Berisha apo do të pastrojë drejtësia? Po ja u them mund tani. Ku është tani pyetja? Po ja u them mund tani. Ka dy njerëz, i cili është qendrimi juaj për ndarjen e pushteteve. Kjo është pyetja. Ka dy qendrime. Pa diskutim që në çdo qeverisje, në çdo shoqëri demokratike, shoqëritë vijnë duke u zhvilluar. Është ndryshuar kodi para 2005-s, ka sjell zgjedhje të lira në 2005-n. Është ndryshuar kodi në 2008-n, pa diskutim situatë që jemi tani. Pa diskutim që në 2013-n solli zgjedhje të lira dhe rotacion pushteti. Kemi ardhur në një situatë re, vijnë situata, ndryshojnë dhe ndryshojnë ligjet, jo vetëm kodi, çdo ligj ndryshon në Republikë. Po kush tani po ju them, po kush tani ju lutem ta përfundoj se dhe mos po pëlqen ato histori u, po do ti drejtohemi qytetarëve ose do ta shpërqendroj. Jo, Ervin, tani të lutem do ma lesh ta përfundoj kon çdo 4 vjet ndryshim ligjit zgjedhor. Zoti Dyrnjaja do mësh ta përfundoj dhe pasaj ju mbani qendrim ç'a doni ose nuk është qendrim është pyetje. Edhe me publikun, përveç mi u, po ju them një gjë. 1. Elitat politike ndryshojnë me vot. Nëse ka bllokim për shkak të manipulimit, për shkak të përdorjes krimit, për shkak përdorjes korrupsionit, atëre elitat politike nuk ndryshojnë. Nga ana tjetër,
gjithçka tjetër çka të bëj me persona të korruptuar merret drejtësia. Dhe ne po themi sot zotëri, jo të vim ne në pushtet. Partia Demokratike do të vim pushtet nëpërmjet votës. Është demagogjike. Ne po themi, po pse është demagogjike? Ja t'ju them edhe diçka tjetër, ose nuk është demagogjike. Nuk është demagogji dhe ka një qëndrim të qartë fare. Partia Demokratike nuk hyn në asnjë qeveri tranzitore. Qartazi. Asnjë përfaqësues i Partisë Demokratike nuk hyn në qeveri tranzitore. Ne zotrim po themi, se po ta shohësh kështu zi, hajde kapim armët, pastaj kush dalim më fort. Ne po themi vetëm zgjidhje, që të krijojmë kushte për zgjedhje të lira dhe të ndeshme. Me Edi Ramën nuk ka zgjedhje të lira dhe të ndeshme. Nëse flasim për të propagandën e drejtësisë, që deri tani e dëgjova jo me respekt, pavarësisht se ignoranca nuk është justifik, nuk është justifikim, reforma në drejtësi, pavarësisht se kujt i thot Rama dhe Partia Socialiste në për studio apo në për media, që ndalet Partia Demokratike dhe opozita nuk e ndalon dot reformën në drejtësi. Reforma në drejtësi është në shinat e saj, Partia Demokratike e ka votuar, reforma në drejtësi po ecën, nëse ka një gjë që i shërben edhe më shumë, edhe kësaj tymnaje, Skot, dhe që ne sot jemi pa mandat, munda kontrolo të banesa, mund të kontrollojnë makinat, mund të kemi kontrol personal. Ne që pas kemi frika drejtësia, pas kemi lënë mandatin. Po pse e lënë mandatin e kur kemi frikë? Sot drejtësin, policinë ka ky. Po çfarë rëmuje? Atëre nëse ka shkriu spaku. Po jo më ka 6 vjet njerëz se ky është një turp i madh që duhet kthyer në të gjithë publik dhe që unë nuk e pranoj dot njerë. Ka 6 vjet Partia Socialiste ka qeverinë, kontrollon gjykatat, ka prokurorën gjasme të përkohshme, që është e përreshme tani më se ka një vit e gjysëm, tamam prokurore, me qenë se do di, e cila nuk ka bërë asnjë akt. Po ç'a diskutimi është ky që mbas 6 vjetësh dhe po themi është ajdut. Po ai duhet të përfunduar dhe është edhe reforma. Ai duhet të shëtra principale. Është prokurore e përgjithshme mo zotëri. E përkohshme. E cila ka të gjitha kompetencat si prokurori i përgjithshëm. Keni parë unë një këtë kjo tymnaja e madhe opozita. Ka 6 vite po opozita qeverisë në këtë vend. Apo ka shqetësim se qeveria po i vjet ato 20 milionë euro, 320 mijë njerëz sipas statit që kanë ikur. Kush i ka larguar? I ka larguar opozita. Taksat i ka rrit qeveria apo opozita? Vjetet i bën qeveria apo opozita? Po ç'është ky turbi më fund? Po të paktën na lidhni flasin edhe diskutojmë. Edhe një gjë me që jemi cin nuk kanë lidhje me këtë. Ju po thoni që duhet bëjmë zgjedhje të lira dhe të ndershme. Të njëjtën gjë thatë edhe në 2017 apo jo? Po. Në kohën e Çadrës. Po. Dhe atëre, në një arsyetim fare të thjeshtë, nuk ishte nevojë për shumë mend, ishte kjo, në qoftë se këta kanë kontrollin e bandave të drogës e të gjitha këtyre, se këtë thatë në atë kohë, apo jo? Çfarë kuptimi ka se këta kontrollin e kanë, si të jenë në pushtet, si ta lënë për një moment pushtetin, derisa të bëjnë zgjedhjet që ta marrin prapë. Këta i komandojnë ata që kanë, dhe votat prapë do bien, paret i kanë këta. E njëta situatë është dhe tani. Ju thoni që këta kanë drogën dhe kanë parat, kanë gjithë shka, komandojnë bandat, kontrollojnë teritorin në përmjet tyre. Kështu që është e pamundur. Tani, ju po thoni, bëjmë një qeveri tranzitore, dhe pastaj futemi në zgjedhje me një qeveri tranzitore dhe të shikojmë kush fiton. Si ka mundësi një qeveri tranzitore që përgjithësi është një qeveri shumë e dobët, që merret për një më dobët se ajo qeveria që kishte gjys për gjys, domethënë dhe kishte Ramën kryeministër, si ka mundësi që kjo qeveri tranzitore do të kontrollojë atë ugulekrimi që është bërë që ju nuk e keni kontrolluar dot deri më sot ose nuk keni pasur mundësi ta bllokoni deri më sot. Si mund ndodhi kjo me një qeveri tranzitore? Kush garanton që ato zgjedhje që propozoni ju që do bëhen me qeveri tranzitore do jenë zgjedhje të lira? Kjo është pyetja. Ja, po ja u them unë. Sot pjesa e krimit, pjesa e oligarkëve që marrin para të pandershme nga fondet publike dhe gjithë pjesa e tjetër e lukunis që janë turur Shqipërisë për t'i thithur gjakun, janë përqendruar te Rama për shkak se është kryeministër, se nuk e kanë vlla. Po çfarë, do të thonë ta do shpërndajnë, do përqendrohen çat e Luli, çat e Rama, çat e ose do e japin para prapë në mënyrë që Luli mos vinë pushtet se do të fusin burg. Tani nëse doni ti u përgjigjem, po ju përgjigjem. Pa ndryrje se nuk e kam ndryrë. Tani, po ju them një gjë të qartë. Ne po themi të kundërtën e kësaj, jo që do vinte Luli, as që do vinte Mona, as që do vinte Rama. Dakord? Ne po themi një gjë me një kryeministër në një qeveri tranzitore e cila ka mandat të përcaktuar qartazi për luftën ndaj krimit, për reformë zgjedhore,
dhe për të mos ndikuar politikisht si ndikon Rama në prokurori dhe në gjykata, këta njerëz do të arrestohen. Nëse nuk do të ishte Edi Rama sot, Vangjush Dato, do arrestohen njëherë këta, pastaj do bëni zgjedhje. Arrestohen njerëzit dhe do të ketë një luftë të qartë azi në emër të ligjit. Atëherë ky është qeveria tranzitore do jetë në 2022. Ky është diskutimi. Qeveria tranzitore mund të rri të gjitha modalitetet mund të caktohen edhe një vit, edhe një vit të gjysmë, se çfarë ndikimi keni. Dhe tani ju them, po vi diku tjetër tani. Edi Rama sot në Lushnjë. Do arrestohet edhe Zoti Rama. Edi Rama sot në Lushnjë, po jo mëse unë nuk jam, a do arrestohet Rama. Këtë kjo është unë po them që ne do të krijojmë kushtet që në këtë vend të ketë luftë të qartë ndaj krimit dhe ndaj njerëzve që intimidojnë zgjedhjet. Ja pra, po jo, po jo se mua. Këtë nuk është problemi. Se doni se kjo çështje bën spaku, bën spaku. Jo. Trajtohet politikisht italian, ju doni që qeveria të bëjë drejtësi në Shqipëri apo institucionet e drejtësisë. Sot këtë e bëjnë prokuroria e rrethëve dhe prokurori e përgjithshme. Po dhe prokurori e krimeve të rënda. Ne po themi që sot prokurorin politike të zgjedhur nga grupi parlamentar i Partisë Socialiste e ka kapur Edi Rama. Dhe Edi Rama, se duhet ndryshoni kryeministrin. Nuk e ndryshojnë dot si janë parlament. Jo, është kjo. Jo, është kjo një ngjyrë. Ju i keni përdorur atë rregull, më lini t'ia them, më lini t'ia them. Si po vazhdon thotë, po nuk vazhdojnë ta mbështesin parlament që të përfundojnë. Edhe pastaj qofshin e ka kapur Edi Rama. Drejtsinë e re, ditë prapë një qeveri e cila nuk ka trysni apo nuk ushtron trysni ndaj prokurorisë. Do të lejë që të bëj punën e vetë. Ne nuk e dim nëse një prokuror, i cili nesër mund grupi i prokurorëve do shkojnë te spaku, kur të vi puna për te spaku, se sot nuk është se Shqipëria është pa institucione. Sot nuk ka ndëshkueshmëri për shkak se ka presion dhe trysni politike nga Edi Rama dhe ka kapje politike të institucioneve. Largimi i Edi Ramës, ore se këtu diskutohet po me teknikalitet dhe çfarë ore u bën përshtypje që Edi Rama vetë thotë janë vjedhur zgjedhjet në këtë vend, që numri 2 i qeverisë Braçet dihet thotë janë vjedhur zgjedhjet në këtë vend. Pra Rama thotë janë vjedhur zgjedhjet. Nuk ka rëndësi, i kanë vjedhur ata. Ne themi janë vjedhur zgjedhjet. Asnjëri nga ne nuk ka rëndësi, të lutem. Lësi 20 ditë të bëjmë këtë punë gazetarë. Dhe ne dimë se çka pasur me zgjedhjet dhe çka nuk e po unë pranoj juve, unë nuk e pranoj. Atë aso që jashtë qytetarë nuk e pranoj. Jo, patjetër. Ne po themi çfarë do bëjmë. Ne nuk themi pranë, ne themi si pastrohet. Diçka po themi, di si pastrohet, di si pastrohet apo jo. Nuk u bën pastrohet nëpërmjet ritestimit. Të shkojmë të gjithë në zgjedhje. Nëse qytetarët shqiptar me zgjedhje të lira dhe të ndershme votojnë Ramën, në qershor thonë dynjaja është testi, po nuk ka zgjedhje. Kalojmë publicitet rikthehemi pas.